أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të ndëruar të pranishëm në këtë xhami, vazhdojmë me mësimet dhe porositë që i marim nga libri Riyadu Salihin të Imam Nevevijut rahimullahu ta'ala, i cili në këtë libër ka përmbledhur ajete nga Kurani fisnik dhe hadithet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me të cilat i ndriçon besimtarit rrugën drejt Allahut subhanahu wa ta'ala. Në dersin e kaluar filluam me hadithin e 185 me radhë, ku Imam Neviu rahimullahu ta'ala na sjell hadithin që na e transmeton Abdullah ibn Mesudi radhiyallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon: ma min nabiyyin ba'athahu Allahu fi ummatin qabli illa kana lahu min ummati hawariyun wa ashab ya'khuduna bi sunnatihi wa yaqtaduna bi amrihi thumma inna ma takhlufu min ba'dihim khulufun يقولون ما لا يفعلون ويفعلون ما لا يؤمرون فمن جاهدهم بيده فهو مؤمن ومن جاهده بقلبه فهو مؤمن ومن جاهدهم بلسانه فهو مؤمن وليس وراء ذلك من الإيمان حبة خردل. جدو پیغمبر që ka qenë para meje, të cilën e ka dërguar Allahu dhu gjelal në umetin e ti, ka patur ndihmëtar dhe shok, të cilët kanë jetuar si pas sunetit të ti dhe kanë zbatuar urnat e ti. E pastaj kanë ardhë pasardhës, të cilët kanë thënë atë që se kanë bë, dhe kanë bë atë që nuk janë urnuar me te. E ai që i lufton me dorë është besimtar, ai që i lufton me zemër është besimtar, dhe ai që i lufton me gjuhë është besimtar, dhe nuk metet pas kësaj në zemrën e tyre nga imani as sa një kokër e vogël e melit. Dhe përmendëm një sharim të përgjithshëm këtij hadithit, që sot me lejen Allahu dhu gjelal të vazhdojmë me mësimet dhe porositë tjera të cilat i nxjerrim nga ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Premësimeve dhe porosive që mund t'i nxjerrim nga ky hadith është vlera që kanë sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. S'ka dyshim se sahabët, miqt, shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë krenaria e njerëzimit. Janë brezi më i mirë të cilin e ka njoft njerëzia. Me to Allahu e ka ndihmuar pejgamberin e ti sallallahu alaihi wasallam, ata e kanë ngritë lart fjalën e Allahut subhanahu wa taala, e kanë ruajtur fen dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Padyshim se këtë domethënie e jep pjesa e hadithit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: ma min nabiyyin ba'athahu Allahu fi ummatin qabli illa kanat lahu min ummati hawariyun wa ashab ya'khuduna bi sunnatihi wa yaqtaduna bi amrihi. Do më gjë pejgamber të cilin Allahu e ka dërguar në umetin e vet, i ka dhënë ndihmëtar dhe i ka dhënë shok. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në shumë hadithe ka treguar vlerën e madhe që kanë sahabët dhe respektin dhe nderimin të cilin duhet ne si musliman ta kemi ndaj tyre. Që fatkesisht sot edhe në histori islame, po edhe sot ka ala njerëz që i thënë vetes musliman dhe të cilët nuk kanë as minimumin e respektit ndaj sahabeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, madje i llogarisin si njerëz të dobët në fe, saqë pas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam një numër i madh i tyre është bërë renegat, është bërë murtet, e ka praktis fenë, si që është puna e rafidhave apo shiitve,
që janë të njohur, do më thonë, sot edhe e bëjnë një sharr të madh në mesin e umetit islam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në hadithin që transmeton Imam Muslimi, thotë: "En nujumu amanatun lis-sama." Yjet janë garanca e qiellit. Fe idha dhahabatin nujum ata as-sama'u ma tu'ad. E kur të largohen yjet nga qielli, atëherë ndodh me qiellin ajo që e ka premtu Allahu dhu gjela. Dhe më thonë, ndodhë kiameti. Dhe të vana amenetun li ashabi. E unë jam garansa e ashabve të mi. Fe i dhe dheptu, eta ashabi ma ju adun, e kur shkej unë, ndodhë me sahabet ajo që ka premtuar Allahu dhu gjela. U ashabi amenetun li ummeti, e ashabt e mi janë garansa e umetit tim. Fe i dhe dhehebe ashabi, eta ummeti ma ju adun, e ku shkojnë ashabt e mi, atërë ndodhë me umetin tem, ajo që e ka premtu Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe thot, sahabët e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kanë qenë garant e kuptimit të shëndosh të fesë së pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe me vdekjen e tyre, dhe me ardhin e brezave pas tyre, fillon devijimi në kuptimin e sakt të fesë së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe padyshim kjo tregon domethënë nga vlerën e madhe që kanë sahabët, nëse e krahasojmë me vlerën e madhe që ka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në mesin e njerëzve. Thot Imam Nevevi rahimullahu taala, al-amanatu hiya al-amn wal-aman. Garant dhe siguri japin sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u ka drejtuar muslimanve dhe u ka thonë: "La tasubbu ashabi, fa walladhi nafsi biyadihi, law anna ahadukum anfaqa mithla Uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadin wala nasifa." Mos i shani shokët e mi, se pasha atë që shpirti jem është në dorën e ti, nëse ju jepni sa kodra Uhudit sadaka ari, nuk do të mërini se vapin e një grushtet të tëre, madje asë një gjysëm grushtet të tëre. Përshka këtë imanit të thellë që kishën në zemën e tëre dhe sinqeritet të madhë në kuptimin dhe zbatimin e fesë. Kështë kush do qoftë për neve masë, sa dole të bën punë të mdoja, ato janë shumë pa krasim me sakrificën e madhe që kanë bo sahabët e pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Thot Kadi Iyadi rahimullahu ta'ala, këj hadith rezulton që ata të dalojnë, sahabët të dalojnë për muslimanëve tjerë në shumë fishimin e sevapëve të tyre. Pse? Sepse ata kanë shpenzu e kanë dhonë atëre kur nevoja ka qenë shumë e madhe, sidomos në fillimin e islamit. Dhe u kanë dhonë për pasit e tjerëve, dhe dhëtë edhe pse kanë pas nevoj për një gjë të tilë, dhe kjo krejt për të ndihmuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe fen e ti, dhe për të ngritë fjallën Allahu subhanahu wa ta'ala. Jërasisht Allahu dhu gjelal thot, la jastevi minkum men anfaqa min qabli al-fathi wa qatala ulaika a'zamu darajatan. Nuk janë të barabart ata që kanë shpenzuar para shërimit të Mekës dhe kanë luftuar në të Allahut në atë kohë, ata padyshim kanë shpërblime më të mëdha te Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu kjo është një veçori që e kanë pas sahabët, të cilët kanë jetuar në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe kanë dëshmuar do të shoqërinë e tij të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me vepra të mëdha, si thot Allahu dhalika fadlullah yutihi men yasha. Kjo është dhunti e Allahut, të cilën Allahu ja jep kujt don ai subhanahu wa ta'ala. Skam dëshim se sahabët janë njerëz të zgjedhur. Ashtu që kanë gjetë të zgjedhën për nga mërë të Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe trajtimi muslimanve që duhet të jabën sahabëve, duhet jetë i veçantë. Dhe për këtë shkak dhe të nuk duhet të lejojmë na askush për njerëzve që të fletë keq për sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, apo të mundohet të agjen gabimet atyre. Ata kanë qenë njerëz edhe kanë mujtë me gabu, por si njerëz
janë më të mirët në fytyrën e tokës pas pejgamberëve të Allahut. Si njerëz kanë dhënë shembullin më të lartë të sakrificës, të kontributit, të mundit dhe djersës që kanë dhënë ata për ta ngritur fenë Allahut subhanahu wa taala, pra është një brez i cili nuk mund të përsëritet në historinë e njerëzimit. Andaj Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu thot: inna Allaha nadhara fi qulubil ibad. Allahu i shikoi zemrat e njerëzve. Fa wajada qalba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khayra qulubil ibad. Dhe pa zemrën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam si zemër të njerëzve, si zemër më të mirë në mesin e njerëzve. Fastafahu li nafsi, andaj e përzgjodhi. Fabta'athahu bi risalatihi, dhe ja dha detyrën e pejgamberis. Thumma nadhara fi qulubil ibad ba'da qalbi Muhammad. Pastaj i shikoi zemrat të tjera të njerëzve pas zemrës së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, fa wajada quluba ashabihi khayra qulubil ibad, dhe vërejti se zemrat e shokëve të tij janë zemrat e njerëzve më të mirë pas Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Fa ja'alahum wuzara'a nabiyhi, ai bani ndihmëtarët e pejgamberit të vet, ju katiluna ala dinihi, luftojn për hir të fes se Allahu du xhelal. Fama ra'a al muslimuna hasanan fa huwa inda Allahi hasanun wama ra'u sayyan fa huwa inda Allahi sayy. Dhe atë që e shohin muslimanët të mirë, ajo është e mirë te Allahu du xhelal, dhe atë që e shohin muslimanët të keqë, ajo është e keqe te Allahu subhanahu wa taala. Muslimanët e ka për qëllimin sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sepse këtë fjalë të Abdullah ibn Mesudit e marrin si argument disa bidatxhi për të arsyetuar disa bidate që janë shpik pas sahabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe thënë, pasi që muslimanët e praktikojnë në një kohë prej kohërave një vepër dhe llogarisin si të mirë, atëherë ajo është e mirë te Allahu xhallal, dhe marrin si argument këtë fjalë ulemat u kanë thonë: atë që e shohin të mirë muslimanët, dhe më thonë sahabët. E atyre nuk ka problem, sepse sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë qenë njerëz që kanë ndjek strikt sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe kanë luftue, do të pa kompromis, çdo bidat dhe shpike që kanë tentu njerëzit me shpike, dhe atë që ata e kanë aprovu, sigurisht se ka qenë për veprave që ka pas bazë në shëriatin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu, në fjalimin e tij duke folur për shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, thot: laqad raitu ashaba Muhammedin sallallahu alaihi wasallam fama ara ahadan yushbihum minkum. I kam pa shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e nuk shoh se dikush për juve u ngjan atyve. Laqad kanu yusbihuna shu'than ghubra, i kam pa se zgjoheshin në mëngjes të pakrehur e të pluhunosur. Wa qad batu sujjadan wa qiyama, ay zinta natan sejdan qiyam. Yurawihuna bayna jibahum wa khududihim, ata her kalonin një kohë të gjatë duke vënë ballin sejdë, her duke u përlot faqet e tyre me lutjet e tyre. Wa yaqifuna ala mithl al-jamr min dhikri ma'adihim, arinin sikur me nejt për migaca nga friga e ditës ku do kthehen te Allahu subhanahu wa taala. Kaan bayna ayunihim rakb al-ma'az min tul sujudihim, sikurse në ballin e tyre ket shenjë sikurse gjynt e domethën dhijave nga sejdë e gjatë e tyre. Idha dhukira Allah hamalat ayunuhum hatta tabtala juyubuhum, kur përmendej Allahu lotonin sytë e tyre derisa përlotej faqe e tyre. O madu kema jemidu shëgjër jo me rihë l'asif, dhe do të anonin gjatës dhe majtës sikur se atit kur fin era e madhe nga friga për ndëshkimit dhe nga shpresa e shpërblimit. Gjithashtu, në një prej fjalimeve të veta thot: ejnë el komu ledhine duu ilë islami fe kabiluhu, ku janë ata bura që uftuan në islam e pranuan. Wa qara'u al-Qur'ana fahkamuhu, e lezuan Kur'anin dhe mirë si pas ti vepruan. Wa hijju ila al-qitali, edhe u dhan pas flijimit dhe luftës në rrugën e Allahut dhul-jalal. Fa wallahu wa lahu al-liqa ila awladiha,
edhe e vazhduan këtë trashëgimi të fëmijët e tyre, wa salabu suyufa aghmadiha, edhe shpatat e kishin vazhdimisht të përgatitur për betejë dhe luftë, akhadhu bi atrafil ardi zuhfan zuhwa wa saffan saffa, dhe zhëruan këtë din në skajet e botës, hap pas hapi dhe resht pas reshti, ba'du heleke wa ba'du neja, disa për tyre uvran, e disa shpëtuan, la ju beshirune bil ahjai, wa la ja'zune bil mauta, nuk i pëshin myshë atime që kanë me gjallë, e asë ingushtonin ata që kanë vdekë, murru l'ujuni, minel buka, i kishin syt e zezan nga të qajturit, khamsul butuni, minel sijam, ishin në më dhënë të lisht nga barku prej agjerimit, dhe belë shifahi minel dua, i kishin bus e thata nga lutit e shumëta, seferur elwani minel seher, ishin të zverdhun nga pagjumësia e natës, ala vujuhim gabretul khashiin, shifej në ftyrën e tyre pluhuri i njerëzve të devotshëm që kanë frikë respekt, ulaike ikhwani e dhahibun, ata ishin vëllezërit e mi që kanë shkuar, fa huqqa lana an nadhma i lejhim wa na'uddu al aidi ala firaqihim, ata rjavlen që të mërzitemi për ta dhe të kafshojmë duart nga ndarja prej tyre. Si të qoftë, të janë disa prej përshkrimeve që i kanë dhënë sahabët për sahabët. I kanë dhënë Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu si një prej sahabëve të dalluar për të tjerët, dhe Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu për sahabët tjerë, për me kuptue muslimant se sahabët me zveti e kanë llogarit, do të thonë janë llogarit si vëllezër, e kanë dashur njëri tjetrin, e kanë ndihmuar njëri tjetrin, e kanë përkrah atë, dhe se muhabetet që i kanë shpik armisht e islamit nga mbrenda dhe nga jashtë për konfliktet me sahabeve, një pjesë e madhe e saj është e shtume, e një pjesë e saj është e keq kuptume. Por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregoi se do çdo pejgamber ka pas sahabe dhe ndihmtar, pa to s'ka mujt me ecë përpara feja e Allahut subhanahu wa taala. Dhe këtë çështje e shëruam dje shumë, dhe më thonë, mirë edhe shumë qartë. Gjithashtu, prej mësimeve dhe porosive që dali nga kjo hadith, është vlera dhe rëndësia që kanë ndjekje e sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse donti me qenë afër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, siç kanë qenë sahabët, atëherë jeto me sunetin e tij. Zbatoje dhe thirri tjerët në te. Andaj ne përmendëm dje se ja akudhune e bisunetihi, nuk është, në më dhënë, e zbatojnë sunetin e ti, por e zbatojnë dhe jetojnë me ten kuptimi që i thrasin edhe tjerët. Jo veç për veti, po amësojnë edhe muslimanëve në përgjithësi sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pse kjo? Sepse zakonisht njerëzit janë peng i adeteve dhe zakoneve të shoqërisë. Dhe nëse ti mundohesh me ngjallë fen, e ki vështirë për shkak të përplasjes që do të kesh me shoqërinë. Dhe ata mundohen që ta imponojnë mendimin edhe adetin e tyre pa marrë parasysh a ka bazë fe apo s'ka bazë. Edhe ndo vende do të sot feja është tamam garib, është e huaj javangji. Jo më larg, mbrëmë. Vonë për më shkun një shok, një gjemati, të gjamia jonë nuk hapet 5 kohët e namazit, me një fshatë për fshatëra dhe në Kosovë. Dhe e kemi marë iniciativë, sepse para disa kohë, po më të regon, të shkova në gjami më u falë, edhe u ktheva pa u falë, përse më shelë gjamia. E i thashone, po mërë dhe iniciativë një thirë në zonin, që në ju gjaminë. Kanë fillu me qelë gjaminë edhe me thirë e zonin, kanë fillu muhabetet me nxjerë se e kanë marë, do më thonë, gjaminë me zorë, ose e kanë marë mikrofonin i momet, muhabete, që së janë të vërtet, asë kanë bosë. Mirë po, dhe të qëlimi është që me të regu se kur mundu është i me nxjallë fe, dalin lafe muhabete, që ti të ndalësh, që ti mos vazhdojsh. Andaj muslimonit me konë i ditur dhe i menqur. Me ditë qka është e mira dhe me ditë si me arritë e mira.
E përmendi si shembull për me tregu pranë në xhami. Me shku me qenë në xhamin 5 kohë namazit, me thirr ezanin, që me largu shejtanin. Edhe me tregu se kjo vend është vend i muslimanëve, has në probleme, has në mohabete. E ku ma shumë se kjo me bo? Ose prom gjithashtu, po më shku një vajzë, thot, e ku më vendos edhe jam mbulu, kam problem familje. Qka të bëj? Edhe kjo ndodhë faktisht gjë 4-5 dit, në gjithë një avë, do të shkruun dikush prej vajzave që ka vendos më mbulu edhe të regon që ka probleme në familje mbrena. Ande me jetu me sunitin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është vështirë se ballafaqohesh me presion. E tash, ti që i ki kalu këto faza, që si ki këto probleme në familjen e ngushtë, edhe lasdrohesh, edhe dembelovesh, edhe nuk thuf alhamdulillah, edhe nuk mundohesh më u knash me këto të mira, atë ti çka më të bën? Ti çka më të bën? Ti që se din me pandru Allahu Mudelar që gjamin e ki qelë, thirët e zoni, ki imam, ki hoqë, ki dërës, ki nasihat, ta natë mirë atë i ki, ti që ka me të bonë? Për me kuptu se, sa të mirë atë i ka dhënë Allahu Mudelar, e ti i shkelë atë, e lazdrosh, e që të brina, e të pengona ju e mirë, e mundosh me e prishë. Jo direktë, po indirekt, mësë me respektu, mësë me dhe alhamdulillah Allahu që ne ka dhënë këtë të mira. Edhe vazhdon, edhe jeta, edhe dini. Na jemi një brez, e majmë këtë fe, nderohemi na. E majmë këtë fe, ngritemi na. Nuk e nderojmë, nuk e majmë, në qmojemi na. Kjo fe ka me vazhdu. Ka burat mirë që Allah o Gjela ka pas dhe e mërën e tymet mirësi që va jep këtë din. Edhe bardhë, mbrezin e arshëm, të njërzit tjerë. Andaj, du të me qenë shumë, shumë nderum, me ndivit e shumë nderum, edhe shumë privilegjum, që ti Allah o të ka dhonë këtë din, edhe të ka dhonë këtë sunet për nga meri sallallahu alizëm, dhe të ka dhonë gjami, edhe të ka dhonë hoxalar, edhe të ka dhonë mundësi që ti me vazhdu edhe me mësu këtë fe ashtu si duhetë. Se ka shumë, shumë vene, jo vetëm të na në Balkan, për dhe në botën islam, shumë vene ka që nuk e njohin fen si duhet. Jetojnë me adete, shoqërore, me zakone dhe kanune, të cilët nuk kanë lidhje me Kur'an dhe me sunet për nga meri sallallahu aleyhi vësallam. Andaj, të andrejmë Allahun për të të mira dhe të mundohemi që do të jetojmë sipas mësimeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Normalisht argumentet fetare që flasin për këtë vlerë janë të shumta, edhe kemi sharruar shumë derse, por ja vlen mi përsërit për me i gdhend edhe më shumë në mendjen edhe në zemrën tonë, thot Allahu dhul jalal wa ma ataakum ar-rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu, atë që vaje pejgamberi Allahut merrene, atë që vë endalon largohuni prej saj. Dhe thot Allahu dhul jalal men yuti illaha men yuti ar-rasule faqad ata Allah, ai që respekton pejgamberin ai ka respektuar Allahun, wa men tawalla fama arsalnaka alayhim hafiza, ai që aktën shpinën pejgamberit Allahut, nasë kemi quti me erujt atë, si doje, me vazhdun këtë udhë, vazhdun si mës doje, dohët vetë e zgjedhë të mirën, apo të keqen. Andaj, ndjekja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe pasja model atë, nënkupton që të ndjekim në besimet, në fjalët, në veprat, dhe në praktisjet e ti. Dhe atë që ka lunaj, talom në, dhe atë që ka boaj, të bëjmë na. Ashtu si kur se ka bo vetë për nga meri sallallahu aleyhi osallam. Andaj, jo rastisht Muhammedi sallallahu aleyhi osallam e ka ofru vetën si model në shumë forma. Për shumë ka thonë, sallu kema rajitu muni u salli faluni, si kur se më shifni mu duku falë. Ose ka thonë, ta shështë koha dhe haqit, hudhu anni me nasi ka kumë, pasi që ka kry haqin, u ka thonë musliman dhe mërë një premije haqin. Dhe më thonë, ndjekni muë në mënyrën se si duhet me kry haqi.
Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka urdhëruar musliman që të bëjnë këtë apo mos ta bëjnë, duke thonë la tahasadu wa la tanajashu, mos keni zili mes jush dhe mos ndërhyjni në shitblerjen e njëri tjetrit mes jush, se kjo krijon domethënë probleme dhe mos marrveshje mes muslimanëve. Dhe thot mensu ila an ilmin alimahu thumma katamahu uljima yawm alqiyamati bil jamin an nar, dhe tregon se do të njeriu të mëkon për hapës i të mirës e jo fshehës i asaj, dhe të nëse e pyet dikush dikan që ai e ka adituri dhe e fsheh, do të lidhet me me litar, dhe më thonë në gojën e ti ditën e kiametit. Si të qoftë, muslimoni nëse don me qenë afër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duhet me ndjek sunetin e ti, mësimet dhe porositë e tia, dhe ta imiton veprimet e tia dhe ta ketë atë model në jetën e ti. Normalisht se kjo temë është temë shumë e madhe dhe ka shumë argumente fetare dhe sqarime në rrethsaj, por qëllimi është me tregue se do të nuk ka mundësi na me arrit dashurinë e Allahut të plot dhe afërsinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam pa e ndjek sunetin e tij. Thot Imam Ibn Taymija rahimullahu taala, wa mimma yanbaghi atafattunu lahu, atë që duhet ta kuptojmë mirë është se Allahu dhujjal në librin e tij ka thonë kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah, thuaj nëse ju e doni Allahun më ndjekni mua, do më thonë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, që ti don Allahu, do të kan thonë një grumbull i madh ulemave të selefit, idda qaumun ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam anhum yuhibbun Allah fa anzala hadhihi alaya, shumë njerëz në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam pretenduan se duan Allahun e Allahu e zbriti këtë ajet si test për ata musliman dhe shërej se kush e don Allahun duhet të ndjek pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, dhe se ndjekja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e sjell dashurinë e Allahut xhelal ndaj njeriu. Dhe kjo është provë me të cilën e sprovoi Allahu këta njerëz pretendues të kësaj dashurie. Thot fa inna hadha albab, se të ky aspekt ose kjo çështje tek thuru fihi ad-da'awa wal ishtiba, shumë njerëzi e pretendojnë mirë, po nuk e arrin ata. Gjithashtu, prej mësimeve dhe porosive që i nxjerrim nga ky hadith, është rreziku i devijimit në kuptimin e fesë. A ne tha do të vinë pas taj bura, pas ardhës, që do të bëjnë, do të thënë atë që nuk e bëjnë, dhe do të bëjnë atë që si ka urnu feja. On do shpikin për vetës. Atë që duhet me bo se bëjnë, atë që s'duhet me bo, e bëjnë. Dhe këtë rëgonë të më thonë, se vazhdimisht do të ketë njerës në gjithë gjeneratë që do të largohen nga burimi i pastër i Islamit, nga Kur'ani dhe suneti për nga mirë sallallahu alaihi wasallam. Për këto, Allahu subhanahu wa ta'ala thot, فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Letë ruhen ata që kundërshtojn urdhën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se ka për t'i rrok ata fitneja apo ka për t'i rrok ata dënimi i dhëmshëm i Allahut subhanahu wa ta'ala. Andaj ulemat kur kanë bërë tefsir kanë treguar se domthon njeriu që kundërshton Kur'anin dhe Sunetin s'mundet me mbet në udhëzim, ai ka me deviju. Andaj fitne që ka me rrok ata, Imam Ahmed rahimullahu ta'ala ka thonë, është gjunahi, është bidati, bile është edhe kufri. Në më dhëtë, tu e largu nga urnët e pejgamberit e selam, tu e largu deri në kufër të rësisht. Apo, dënimi i dhemshëm, në më dhëtë, kur delë për Allahut, subhanahu wa ta'ala, në ditën e kiametit. Gjithashtu, premësime dhe porosive që është tema jonë, dhe dhëtë, inkurajimi i muslimanve të luftojnë kundërshtarin e fesë edhe të mirës me të gjitha mundësi që i ka, me dorë nëse mundet. Edhe kjo përmendëm në dersit e kaluara se ndalimi i të keqes me dorë do thot bëhet nëse nuk i ka dy pengesa: e para nuk mundet, e dyta nëse ndalimi i të keqes me dorë sjell të keqe më të madhe
se ajo, atërë, bjerë kjo obligim prej ti. Andaj, këtë rast, këtë hadith, kemi dhe inkurajim për të ndalu të keqen me dorë, për të luftu të keqen me dorë, me gju, edhe me zemër, edhe kjo normalisht është kategoria me ullët e iman, e pas kësaj, smetet iman në zemër e besimtarve. Thotë Allahu Gjallë, veltekum minkum umme, jed'une ila al-khairi, u ja'muruna bil ma'rufi, u janhauna 'anil munkari, wa ulaika humul muflihun, let ket pe juve një grumbull besimtarësh, që thrasin ka e mira, urdhërin të mirë dhe dalën nga e keqja, e ata janë të shpëtuarit. Gjithashtu premtime dhe porosive që i marim, për mira më shkurt, është se e keqja është kategori, edhe detyrimi jonë për të ndryhë keqen është kategori. Ande ka e keqe që kemi obligim me ndru. Dhe ka e keqe që është ma pak se ajo. Ka të keqe që kemi obligim krejtë si kolektiv, si gjëmon. Dhe ka të keqe që duhet se cilin njën nga një me largu, andaj duhet me mësu mënyrën si si kundështohet edhe ndalot e keqa, kategoritë të qijave që ti me ditë mu pozicionu. Sepse shpeshere ndodhë gabim tek gjemati, tek musliman, po dhe të ogjallartë, që se mendojnë mirë dhe thellë një gjë, që mundohen me ndalu, me largu të këshijat, pa i kategorizu ato. Mundohet me largu një të keqe, që është e madhe, ama duke e bojnë një të keqe matë madhe se ajo. Ose, mundohet me largu një të keqe, duke e bojnë një të keqe të barabart me te. Duke e silë si pasoj, një të keqe të barabart me te. Këtë rasë, e nuk ka po kur gjë. Ande duhet me ditë kategoritet këshijave, që ti me ditë cilën duhesh me largu tash, edhe cila largimi i cilës nuk sjell pasoja një të keqe si ajo apo më të keqe se ajo. Dhe kjo është një prej problemeve të mëdha që i ka umat islam sot, që nuk është e aftë si të rësi të përcakton se cila është e keqja më e madhe, të cilën të gjithë të largojmë, edhe cila është e keqe që i stojmë, por domosdoshmë nëse na e largojmë atë, e sjellim një të keqe më të madhe se ajo apo sa ajo, ande nuk është e urtë një gjë. Etjo. Dhe kësi më abete, kush e ndjek, do më thonë debatin e musliman në internet, e shef se kjo është shumë e pranishme, që musliman nuk janë afë mi bon këto klasifikime, edhe pasaj të bëjnë, do më thonë, edhe pozicionimin e duhur kërshë këtyre të këshijave. Dhe porosia e fundit është, do më thonë, si metod e davetit përdorët edhe friksimi. Do të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë hadith do të u tregoj besimtarve se muslimani du të me konë aktiv kundër të keqës. Dhe nëse nuk e përdor asnjë metodë për metodave që janë dora, gjuan dhe zemra, atëre pikpyetja sa ka iman në zemrën e tij. Dhe kështu, muslimani në komunikim me tjetë kanë edhe përdor mënyrën e friksimit për me i motivu ata dhe për me i nxit që me qenë aktiv në shoqëri duke promovu të mirën dhe duke e luftu të keqen. Për këto janë disa prej mësimeve të cilat i ram shkurt që mund nxjerrën nga ky hadith e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke lutur Allahun xhelal vazhdimisht në ebit të bishme dhe vepra të mira, në ebit sinqeritet në fjalë dhe vepra, dhe të na bën të atill që urdhërojnë të mirë dhe ndalojnë nga e keqja dhe janë aktiv në zgjimin e popullit dhe ruajtjen e tyre nga devijimet edhe gabimet. Wallahu taala alam, sallallahu ala muhammedin wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.